Keni vendosur të studioni për financë, kontabilitet? Jo, jo, jo. Unë kam pas kërkesë për të studioja financë, kisha vënë letërsinë të parën dhe financë të dytën, edhe ata ma plotësuan kërkesë. Letërsinë të parën? Jo, mësuesta në Shkodër. Dhe legjenda tha që ti nuk u bëre kur mësues, po të shënë si ka kjo, kemi një kontabilist të njohë në Texas dhe është pikërisht Orges Leshaj. Mi më ngjesh dhe mirë se erdhe. E di sa punë e bezdisme është kontabilisti, apo? Ja, është ora, sa është ora, Orges, dhe ti e veshur me kostum, me këmish. Ke kotë të ndoshë. Për shëndetje, këtu është ora 12 pajqërek e natërës. Okay, mi që ke erë, por një zore që ka, nuk është. Ti je në Texas, atër. Normalisht, kur kuftosh një emision të tjo, dhe të prezentosh në mënyrë më të një. Fantastike, fantastike. Gjëndesh në Texas, atër, apo jo? Unë në fakt, një tojnë në Texas, të tishtë ora 2 pajqërek, e më gjesit në të kohë, për të momentalisht ndodhëm në shtetin e Washingtonin. Pande jam funksionaj qik, jam 9 orë mrapa të ashtu për momentin. A, pëse Washingtoni që nga 9 orë mrapa? Washingtoni është në Seattle. Më falin? Washingtoni është në Perëndim, apo jo, shteti Washington. Seattle? Nuk tha Washington DC, District Columbia. Tha në shtetin e Washingtonit, Seattle është kërë qyteti. Mirë e kam? Orgesin? Më ta kemi përpa. E kemi. E kemi. Më fa, nuk të zhova, kam në disa vërstështë. Je në Washington DC, apo në... Në shtetin e Washington. Kundo dhe, shtamam, tamam. Në lindja për në Perëndim. Nuk në dëgjon. Do da të më tërmë për sëri, që si do bëjmë një prezent... Më fa, në Perëndim, në shtetin e Washington. Po pra në shtetin e Washington, në Seattle. Në zëri, jemi mirë tani? Po, momentalisht jam dodhen në Seattle, po. Okej, shumë mirë. Bukur. Ka qenë 17 vjeç kur është larguar nga Shqipëria, i bie të ke qenë në Finland. Nuk e di pse ju dëgjoj. Po jemi largo burr ke vështirësi. Më përpara për të shkuar atje ku je ti duhesh një jetë. Tani ne do të flasim me orë larg, është vetëm çështje e orës, nuk është ndonjë gjë e madhe. Megjithatë po duash ne e riprovojmë lidhjen apo jo? Po, mund ta riprovojmë nëse. Dhe ndërkohë ti na tregon historinë. Historinë e Orgesit. Ta riprovojmë, ha jepi. Filloi tregon. Si në mësim. Na ishte një herë një kohë. Ka qenë 17 vjeç, pasi po studionte në gjimnazin Qemal Stafa këtu, vendosi që vitin e fundit ta provonte në një vend tjetër. Po, ka qenë 17 vjeç. Sepse njerëzit që kanë studuar gjimnazin që kanë stafa... Kam lindur, le të themi, në gjitur me shpingu ka lindur që mërë stafa. Ndërsa unë kam studuar në që mërë stafa. Në që mërë stafa, bravo. Në Tiranë. Në Tiranë. Sepse gjimnazin i vetëm i Tiranës ka qenë që mërë stafa. Tjerat ishin këshu të lidhë me komunistat me këto gjërë. Dhe pasi iku, jetoj me një familje të huaj, si që është këj programi që shkon për një vit, studion, rrinë dhe pas të këtesh. Prap, mirë po i pëlqeu kajtë shumë. Amerika, sa këta, do të ndoj të jetoj këtu. Bukur. Ka bërë si gjithë kusht tjetër punë nga më të ndryshme. Ndërkohë në kufja ta të thonë që po lidhemi. Jo. Ka bërë punë nga më të ndryshme, si gjithë kusht që shkonë dhe provonë dhe të ndonë për tjetuar dhe për të luftuar me thonjë për të qëndruar në vëndin ku do. Sa mirë. Dhe risa vendosi të ndishte fakultetin për ekonomik. Bukur. Aty pastaj filloj punë me njëherë pasi mbaroj universitetin, si të themi ndryshe në Ministrinë e Financave të Texasit. E, u ka mbaruar mirë atyre ose ka pas good friend. Mikët mirë. Jo, kam baruar shumë mirë, sepse gjithë kjo ka të bëj me... Ministria e Financave, Texasit, bëhet fjalë për taksat e gjithë shtetit. Ose ka qenë patronazhës. Jo, analist taksash. Analist, më burë, analist. Êshtë analist, si Turzhej. Është në sektorin e të vëshër, si që kemi në jo të vëshër, radio, televizion... A, punoka për fretpeza, e kupto, e qartë, e qartë. Ti që lidhur të i tregon dhe se u bëm lëmsh, u bëshim lëmsh. Ti bëjmë pyetje nëse... Nuk e dhide se e kemi, regjia tani duhet të më thotë nëse e kemi, apo jo? Se i mbarove rëfimi, ka i shkurt? Po tani, që më mbeti pasaj, që ta mbeti për diskutuar në rëgjesi? Në televizion është parim, që fëse punon televizion, gjithmon të bëjnë mbahaj pak. Oke, po, tani ju dëgjoj shumë. Tani jemi shumë mirë. Treguam historinë jetës tënde në mënyrë të shkurtër dhe vum re që vlera më e madhe jetës tënde është që i ke studuar gjimnazin Qemal Stafa. Jo, jo.
pa diskutim, ja, ja, përveçisht mbështetjeve të mëdha që kam pasur nga familjarët, nga shokët, nga të afërmit, studimi në shkollën në Qemal Stafa ka qenë padyshim nga arsyet pse kam hecur goxhani në jetë në fantastike. Shkollore dhe kupton ja, që keni dy prova shkencore pse do studioni që me stafën Tiranë. Po mirë, kur ti ishe një nxënës idealuar. Ka vënë akoma mund të futemi tani. Si? Jo, thash ta provoj edhe unë të studioj. Ta provoj, nuk mund. Jo, ato gocat kemi pas ne në gimnazi, apo mësuesët. Po pyesja, kur ti kishe rezultate kaq të mira këtu, ke qenë besoj një nxënës i dalluar, pse të lindi nevoja të ikje jashtë Shqipërisë? Nevoja. Pse do e ikje? E pra. Po në fakt si pothuajse si çdo njeri asaj në atë kohë dhe ndoshta edhe sot, dëshira dhe ëndra ka qenë për herë madhe për të shkuar në Amerikë. Amerika për herë ka pas dhe ka emrin e madh dhe është të thjesht një dëshirë për të shkuar për të parë që farë ndodhë në atë kratë tjilë të botës dhe përmëndësia më prezentu në shkollë, më kisha në vitin e tretë të shkollës mesme, më duke të si si ëndër, thosha si ka mundësi, më po më jepet mua e mundësi, po më bëhet ëndër realitet për të shkuar në Amerikë dhe kur më herë, kur mundësia më prezentu, nuk më ndodha dy herë me support në familjes, me gjithë shumë vështirë me support në familjes dhe të afërm në arrita që ta bëjë në realitet dhe të vija në Amerikë. Ti shkove dhe besoj ku u stabilizove, si ishte për ty, sepse ke qenë vetëm 17 vjetë, nuk e pasur asnjë të afërm për të ndihmuar apo për të dhënë një dorë? Po, fatmërsisht më kisha një të vetëmi person që njëhja në Amerikë, ishte djalit e zëstim, në cili më ndihmojnë të fillimisht shumë. Por unë isha pjesë një programi që quhet Shkëmbim Kulturash dhe si pjesë programit të gjenë të një familje që të jetosh vitin e parë që jenë Amerikë. Dhe ajo familje u këthyrë të bëjë familje ime e dytë, familje ime parë në Amerikë, për e dyta imja, dhe më mbështetje shumë në atë vit të parë, sepse ishte shumë e vështirë, ishte një përënditje kulturore të nërsishtë të madhe për mu, dhe ju mund ta imaginojnë të vinin nga Shqipëria dhe të vazhdosh një jetë në Amerikë, në atë moshë delikate, por falë familjes që kisha atje, falë familjes që kisha në Shqipëri. Po ku gjende, në qëfar qyteti, shtetit Amerikës gjende kjo familje, që të mirë priti? Po, fillimisht fillova, isha në shtetin në Oklahomës, aty ishë qëndrova 4 vitet, në fakt 5 vitet të para të jetës time në Amerikë. Bëra vitin e 4 të shkollës mesme dhe basi mbarova shkollën e mesme, aplikova për universitet dhe qëndrova dhe 4 vitet e tjera në shtetin në Oklahomës. Ma merë mëndje që në universitet ti u shkëpute nga familja dhe pastaj e mbaje vetën vetë. Po, absolutisht. Pasë qëndrimi në familje amerikanë ishte vetëm vitin e parë, që ishte një ndim nërsisht të madhe, dhe në basë të staj ku vazhdo në universitetet, qëndoja në kampus, në konvikt, si ku thënë, dhe të 4 vitet të shkollore që isha në universitet, qëndrova në konvikt. Të një përshojmë një dy foto, të cilët... Një printrit që të kanë bajtur, apo... Jo, du t'jenë printrit... Adoptues. Adoptues. Një farë mënyrë. Jo, mu duken si Shqiptar. Jo, në fakt ato janë printrit e mi. Në që kanë si Amerikanë, o burë. Si Amerikanë. Në që kanë si Amerikanë, që kanë gati të adoptojnë dhe ata, i fëmi që vjen nga Amerika në Shqiptare. Po, edhe më... Absolutisht. Jo, janë... E kam pasë farë dhe në makë që... Me atër familjen Amerikane, ke mardhënje? Po, gjatë gjithë kohës që kam qenë në Amerikë, më kam bajtër kontakt. Unë djenë gjelozë ata që prindrit e tu janë më Amerikanë se ata, që si pareqitje? Unë djenë gjelozë në Amerikë. I kanë vërë. I kanë vërë. Jo, më vërte dhe, ma dje edhe prindrit e mirë i kanë të kuar ato. Kërën bëra dasën në Amerikë, normalisht prindrit e erdhen nga Shqipëria, kisha dhe prindrit Amerikanë që erdhen në dasën dhe dhe takuar me një tjetën dhe okej, fantastike. Atëre, vumre që i përkisje OAK 3 Group. Për interin, thua, për lërë mësë. Si me gjithë këtë qonë, mësë mund t'i këtë dëmë. Po për barë aksa e është... Me festejamenti këtë djallë. O, gjithë, besoj në filmime. Di që investimet kineze janë ndaluar. O, sa foto e bukë. Shiko, jo mi e petë që gjitha... Ska kur shkojo pa bërë interist. Do më thënë, ajo interizme është si disease, është një smundje që është një gjithse edhe për te oqeanit.
Por kurohet, domethënë mos kim me reaks, ndoshta ja kishin gjithë të çunit vogël. Po pra gjuna, domethënë. Dëgjoj, ne kemi avancuar ka shumë sepse i morëm pak me Kinën, tash nuk e di e kemi marrë vesh ne. Jo, se kemi marrë vesh. Jo, po ne, domethënë, investim. Një investim amerikan, një kompani amerikane që të marrë investimin. Po, mos më thuaj që ke përpunuar ti se kishe përqendruar. Domethënë, ne nuk dim kush është grop më e madhe, gropa e mikrokredive në Shqipëri apo e Interit. Po, pra. Orgest, siç po thoja të është dashur që në fillime të bësh punë nga më të ndryshme, derisa ja dole që të punosh të thënë ndryshe në Ministrinë e Financave të Teksasit. Domethënë, kush është më i lodhshëm, kamarieri apo taksi driver që ka pas bërë De Niro? Se cila ka vështirësinë vetë. No, me vërtet gjatë viteve shkollore kam punuar çdo lloj pune që kisha mundësi, që mund jetë mundësia për të punuar sepse ishte vida mënyrë për të mbajtur veten dhe për të paguar për shkollën dhe për të ecur përpara. Por që të gjithë këto punë të vështira dhe të ndryshme që kam bërë, kam mbështypet me kanë zhvilluar, më kanë bërë personin që ky që jam sot dhe më kanë ndihmuar për zhvillimin tim personal dhe profesional. Mbas parimit të shkollës së lartë për kontabilitet, kisha fatin e madh të pranohesha nga shteti i Teksasit në Ministrinë e Financave dhe është aty shpenzova rreth 2 vjet duke punuar në departamentin e taksave. Tani, për ne që nuk e kuptojmë shumë, ti ma ke shpjeguar ka të bëj pikërisht me TVSH-n apo jo? Po, so që taksa i në personal tu në Amerika disa lloj taksa, këto taksat federale që është për gjithë shtetin e Amerikës dhe këta taksat e shtetit personal ku qëndron, që është shteti Teksasi dhe nën Turkey taksat lokale. Një taksat lokale është normalisht taksat TVSH. Këtu në Amerikë quhet sales tax, por është ekuivalenta e TVSH. Kështu që specializimi im për taksë është taksa e TVSH-s. Apo do të kesh punë shumë të lodhshme, të merresh me shifra, të merresh me persona, biznese, të lodhet koka. Është në të ndajtë, është të vështirë, nuk e di pse që i vogël i kam pas shumë dëshirë dhe shumë qef numrat, matematika ka qenë për herë lënda ime preferuar dhe më ka ardhur si natyrale gjithçka që ka të bëjë me numrat, kështu që megjithëse është mund të jetë diçka shumë e vështirë për shumë njerëz, për mua për fat mështirë shumë me vjen letë dhe e kam dërshqirë një punë të tjilë dhe të merë me luma, të merë me njerë dhe të mund të ndimoj në atë aspekt të taksave sa do pak që mundem. Tani, gjithë problemi është se ne, në basë emisionit në pysin, dhe më po a i quni me qa merej, se gjitha këshu në, ti themi taksidar? Taksidar? Ja? Se futë edhe taksat edhe taksin. Taksin jo, ja. Nuk është kja. Por gjesi nuk e di nëse e kanë ndihmuar fati apo dhe personi që ai është punëtor shumë edhe i zgjuar, por ke patur fatin të punosh në kompani tepër të njohura, të cilësuara si ndër 4 kompanitë më VIP në të gjithë botën, a? Më do të pyesi për fitimet tani. Jo për fitimet, po është goxha rritje. Jo, në vërtetë ishte ka qenë një ëndër realitet për mua të punoja për një kompani kur fillova studimet për kontabilitet, fillon të mësosh pak më shumë se si mund të jeta e një kontabilitisti në shtetin ku punon dhe fillon mësoj për kompani për të mëdhaja dhe kur dëgjoj për 4 kompani për të mëdhaja në botë, gjithmonë kam pas qëllim që punoja për një nga 4 kompani, por duke qenë student ndërkombëtar, mundësit ishin shumë të vogla për mua të filloj një punë të tillë, kështu që puna në shtetin e Teksasit më ndihmoi shumë në karrierën profesionale, më dha shumë eksperiencë, dhe atë eksperiencën e duhur për të fituar një punë me një nga këto kompani të tilla që ishte Ernst & Young, EY, në fakt ato kanë filiale edhe në Tiranë, një degë të tyre, dhe aty qëndrova rreth 8 vjetë, fillova në nivelin më të ullet. Po pse më vla, sa vjetë që ti mujtë se 5 vjetë që më dukesh më burë? Sa vjetë që ti më i 8 këtu, 4 e tjetër, ore, ti... Ka punuar shta ka dalë nga banka, ti punuar ose? 5, jo, po... Ja, 31 i kam. Këta tindri së tërgojnë mosh, po vla. Shifa Slanit, nuk është duke si 30, ose do donin ti se 30. Ja, Slanit, da njësë është me feste gjament. E, qak. Kam një pyetje. Në çdo punë do që të bësh gabime. Unë kam bërë disa, por që i kam rekuperuar. Ti s'ke bërë asnjë gabim.
A të ka ndodhur të bësh ndonjë gabim në ndonjë shifër, se njerëz jemi dhe e bëjmë. Po të duash për ngrohje, po të them një gabim që ka bërë një punojës i sigurimeve shoqërore në Alaska. Besoj e diti këtë që me një të rënd, me një dilit ka prishur gjithë pensionet e Alaskës për gjithë jetën, domethënë. Më një rast është domethënë. Sa miliard. Kështu ka ndodhur ti kjo? Të them jo, do të rej, kështu që në ka ndodhur, absolutisht, fati mirë i imi është që në kompaninë, duke që një kompaninë e madhe e tjilë, në kina klientat të mëdhej, kompaninë më të mëdhej të botës dhe është një hierarki nivelës aprovimit të dëtyrave dhe punës që bënë. Që fatë mërësisht, menagjeri im e kapja të gabim dhe nuk shkaktuam një disaster, një diçka të shkatërrohet dhe shtetin e Texas, të fatmirësisht e kapën para se kur ta kapi, kur e kapi menaxheri, atë mbajti një fjalim moral. Atë mbajti një fjalim moral menaxheri kur të kapi në gabim? Absolutisht dhe me ditë dhe më bëri që mësova nga gabim, mësova shumë nga gabim, më bëri që të isha më i vëmendshëm, shumë më i vëmendshëm në punët e ardhshme që do bëja. Dhe me të vërtet me bëri një person tjetër në punë dhe mënyrën se si shikoja projektet, mënyrën se si shikoja detyrat që më jepen nga menaxherët e mi. Tani, nuk e di nëse je përgatitur për pyetjet private dhe pyetjet intime, por ky është momenti që duhet përgjigjesh. Vumë re në një foto që ti ishe i martuar e kështu me radhë, më foton bëri shumë përshtypje, sepse ishit të dy me syze dielli, ke parasysh e foto. Ku i keni bler syzet e diellit? Unaza e martesës. Syze diell është kur futesh në Texas, është një dyqan në Kat. Ja, e kuptoj, e qartë. Është përballë një dyqani bulmeti, kam përshtypjen. Mora vesh diat Gjirokastra. E bukur kjo, po bashkëshorta jote shqiptare është? I ke shkëputur rënjët nga Shqipëria apo ke zgjedhur që Po në Texas, vështirë të gjithë shqiptarët. Rënjët nga Shqipëria nuk i kam shkuar dhe nuk i kam shkuar kur, por bashkëshortja ime është amerikane, është ka shteti Texasi dhe jemi njohur në universitet. Ah, sa mirë. Ja ke mësuar shqipen bashkëshortës? Bashkëshortja din goxha shqip në Shqipëria. Ai pas ke mësuar dhe ti fjalët e pista si gjithë tjerët, e kuptuar. Ja, ja, se besoj. Me siguri aty. Ja, ajo e kam mësuar mjaftueshëm për të komunikuar me prindet e mi, për të komunikuar me të dashurët e mi. Dhe është akoma duke mësuar çdo ditë më shumë. Shqipja është një nga gjuhët më të vështira, kështu që vazhdon të mësoj për ditë nga një çik. Djali si quhet? Djali quhet Henry. Henry. Gjalli është Henry dhe është 1 vjeç dhe 5 muaj. Tani, qëfar me ndonë bashkëshortja jote për këtë marrin që këti një jetë duke lëvizur në përshpi me një bluz kineze? Dhe më të që me ndonë? Ja, kjo po, ka lezet. Duja ka... Minor, like, i përpërën zi, ta të një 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 Kuqezi për Shqipërinë, kuqezi për Milanin dhe bëhesh një person. Ja të premtoj që kur të vish. Çofrak, megaveni, çofrak. Të gjithë sa janë mëdha. Po. Këta janë Texas të çosh, janë fjatë. Për vaksinën këy, ka hyrë çipi. Jo, jo, me bashkëpunim. Tani kam kur të vish në Shqipëri të premtoj do të bëj një dhuratë, bluzën më të bukur në botë, bluzën e Gjirokastrës. Të luftëtarit. Egnatias do të vish në dëshirë mes të Texasit. Po. Sepse ata e kanë si u si inda. E kanë si. Ashtu e kanë, po, mirë. Doja të pyesja për dashurin tua, jeni njohur në punë, ju kanë njohur shifrat, apo komplet në ndonjë aspekt tjetër? Jo, në fakt jemi njohur në universitet, ne të dy kemi qënë në pjesë e senatit të studentëve në universitet. A, që ke njohë duke majtë fjallim. Në reprezentusë e vitparistave, unë isha zëvëns president i senatit, dhe aty kemi bërë takimin e parë, dhe Pas ka qenë takimi nivelit presidencial. Po të janë, dhe në shqiptarët, kush kemë në prabot, post marën postet më të rëndësish për shqua. Po, interesant. Ja, po, mirë, dhe kush e mori iniciativën, kush foli i parë, kush i bëri për shtypje, cila ishte dashuria me shikim të parë? Në fakt, më sa më mend, ajo ishte ajo që bëri për pjekin e parë, për zantimin, do e thoi, agë. Mosaro që këj program kalon në YouTube, do të ndjeki dhe, jo, dhe më. Do të konfirmon, jo? Jo, ajo është të vërtet, nuk
nuk kam arsye pse të them ndryshe. Domethënë ajo ka thënë fjalën e parë atë ditë dhe fjalën e fundit dhe sot. Para se me patjetër që thot ajo fjalën e fundit, por kam përshtypjen kur ajo ka thënë për shemb fjalën e parë, ka marrë iniciativën, ka qenë thjesht. I ka thënë hello. Dhe mbasi ka thënë hello, ka thënë titullin e këngës së Imagine Dragons. Nice to meet you. Nice to. Është hedhur. Okay. Orgesti sot ke dhe kompaninë tënde. Mjaft të suksesshme dhe besoj se kohën e ndan midis punës ku ti je dhe kompanisë tënde. Po, në fakt kam një kompani të vogël personale që merre me taksat federale, pra jo me taksën TVSH, me taksat federale që bëhen në Amerikë. Një kompani e vogël që kam hapur rreth 5-6 vjet më parë. Sa klient ka, vetëm ka i kanë thuaj? Zhvillohet. Ne sa po mbaruam sezonin e taksave në prill dhe mos gaboj, më sa mbaj mend për analizat e fundit ishin rreth 35 klientë. Bravo. 35 klientë. Kjo është përzierje individeve dhe bizneset vogla. Fantastike. Do të thonë ty të takon trish me orë të tëra para kompjuterit, 10-12 orë në ditë, me sa kuptoj, do të thonë. Në fakt, kur është zonë i taksave, që në Amerikë është nga janari dhe në mes të prillit, pa exagerim, nuk ka natë që shërën të flejë para orës një, ose nga një erë dhjë e mëngjesit, dhe të zgjohëm në gjasht për të shkuar në punën time të përgjithshme atëherë për të vazhduar punën. Që shë, ato 4 muaj të parë të vitit janë shumë të vështira, por që ja vlenë në fund ditës se po bëjë diçka që në vërtet adhuroj dhe dëshiroj për vete, për gjithashtu edhe për familjen tjere. Orges, a është vërtet që zgjohesh herët, zgjohesh me alarm dhe alarmi ju të këndon kështu? Paca intera mala. Si e dhja, mos kene qip të ditë shpia? Ja me jo, nuk është kjo alarmi. A është vërtet edhe? Nuk është kjo alarmi, alarmi është paca inda. Ajo është për të quar fare, dhe përë momenti që a e snuz. Po, pra, po. Ajo është alarmi fundit që... Fundit fare, që nuk... është i vetëmi njeri që jeton në mes të Amerikës dhe ishe ndeshjet në Chinatown. Qësë ndodhë? Njëse si urime për skudetën, se këta pjuves nuk i rojnë ne kushurin dhe Milani, se ta shihemi kushurin nga nëna dhe nga babaj. Urime për skuadrën dy profesionale të varit, dhe më urime shumë. Dhe duke i mbyllur këto, duke i mbyllur këto, të themi që shumë, po shumë sukses. Kur ta marim atë ajulli dytë, se kur shkëlqen pak më shumë, dhe të jepni një shkëlqim. Jo, jo, mirë bëtë, dhe më zhidhet një riu. Të urojmë gjithë mirat, dhe të urojmë suksese. Shumë suksese. Ty dhe familjes tënde. Edhe interit. Dhe mos haroj që dialekti mandarin flitet nga sa milion njerëz në botë. Po higu të ashtë histori, ishtë histori të ashtë e vëlek, të ashtë janë oak tree, është tjetër histori. Oak tree, apo? Po, po, të ashtë flasë, do flasë në Texas. A, pra, ka ma janë Texana. A, janë Texana. Texas, Texas. E, futin sa taksat mirë, arribë. Nisa të me borgë janë. Kur jemi borgë, nuk taksojnë. Do vinë ata me kapele e cowboy në stadion. Orges, gjithë mire. Tung, për qafime. Jaftë të parë. Shumë falja. Shumë falim dhejtë për flesën, ditë në mirë. Ishte kënajsi. Shumë falim dhejtë. Gjithashtë. Êshtë të një dhe tarifa tani? Po, po në apretë, sepse do t'i mësojmë kolegu që pa para nuk bëhe qefi, kështu që është java e fundit e majtë, ne kemi jorgon pas pak ditës, kështu që kemi lajmet mira, hape dorën, prish lek dhe bëhe qef. Pas pak në mesë. E një dash nga Gjero Kastra, kështu që. Aha. I këtë dajnë amikotë e kanë korqarët. Pas pak.